الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से अगले जुमे से इंशाअल्लाह जलसा सालाना यूके शुरू हो रहा है। जलसा शुरू होने से बहुत पहले जलसे का काम शुरू हो जाता है। यूके का जलसा सालाना ऐसा जलसा है Bikimini Allahu Tlarsuar जलसे के nga Jumaya ya ardhshme आर्जी do të fillojë Gjallësa salana e Anglisë, दिनों के लिए shturbimi vjetor i Anglisë. आर्जी शहरी बना दिया जाता है। Shumë para gjallësës fillojnë punimet e saj. तो वहाँ भी Është një gjallëse e tillë लंगर खानों ku वगैरह të gjitha mjetet dhe pajiset एक मुस्तकिल vendosen përkohësisht कई लंगर थे। dhe për këtë arsye इसी तरह ngrihet thuajse një qytet i tërë në mënyrë të përkohshme. काफी हद तक Në मुस्तकिल Pakistan kemi kuzhina të përhershme, shtëpi të ndërtuara për mysafirët स्कूल और कॉलेज dhe për shumë vite vazhdoi të zhvilloheshin gjallësa salana तो फिर दूसरी रिहाइशगाहें बन गई। dhe pra ato organizimet ishin bërë të përhershme. वजह से आर्जी रिहाइशगाहें भी खेमे लगाकर बनाई जाती Më përpara kur atje edhe shkollat dhe kolegjet ishin të xhamatit, रबा के atje mysafirët vendoseshin, vinin, hanin dhe pinin. को Dhe pastaj kur ato na I mori shteti, edhe atje ne kishim filluar të ngrinim çadra të përkohshme, लंगर खानों से आता था। megjithse kishim prapse kuzhinat dhe बहरहाल, रबा के godina të tjera. बाज मुस्तकिल Përveç kësaj, banorët e Rabas vetë I prisin mysafirët edhe në shtëpitë e tyre. Kështu një numër I madh mysafirësh vendose në për shtëpi. रबा के मकीन भी Pra, ata ishin bërë हो चुके थे। mjeshtër अल्लाह करे dhe कि उनकी ये रौनकें të përgatitur और ये तरबियती në organizimin e gjallësave dhe në जिंदगी का दोबारा हिस्सा बन जाएं। mikpritjen, pra në pritjen e mysafirëve. इसी तरह कादियान में भी बहुत से मुस्तकिल इंसामात Zoti bëf चुके हैं। अब që ato gëzime आर्जी dhe kënaqësi të tyre, अब ज्यादा ato shërbime të sinqerta, edhe ajo shoqëri e tyre shpirtërore edhe një herë, të gjitha këto edhe një herë të bëhen pjesë të jetës së tyre. लंगर Po ashtu edhe në Kadian, pra në Indi, जायद गैर अहमदियों में से zhvillohet vit për vit gjallësa salana, edhe atje organizimet janë të përhershme, के लिए pra आने janë वाले लाने पर godina, kuzhinat të vendosura, të ndërtuara. Padyshim edhe atje xhamati merr disa kuzhinierë बहुत से मुस्तकिल इंसामात हॉल वगैरह में ऐसा होने की वजह से për të gatuar bukën dhe ushqimin. इंतजाम करना पड़ता है। Por edhe atje, pra, si që thash, ekziston një sistem I vendosur. ताज़ा रोटी Po ashtu edhe në Gjermani ka salla भी शायद एक हफ्ता पुरानी ku zhvillohet gjallësa, ku ata kanë mundësi të gatuajnë e të bëjnë organizime të tjera. शाम तक मुझे पैगाम पहुंच जाएगा कि ताज़ा रोटी कितनी है। Bukën ata e marrin në pazar
të cilën e kujtojnë të jetë e freskët, por mendoj që ajo gatuhet një javë përpara. Sidoqoftë, nëse nuk është kështu, atëherë Gjemati i Gjermanisë është shumë i shpejt në dërgimin e mesazhit, kështu që deri në mbrëmje do të më vi ndonjë mesazh për tyre se sa të freskët bukën ata e shërbejnë në gjallësan e tyre. Pra, po ashtu është edhe gjendja e gjallësave të vendeve të ndryshme, që organizimet atje janë të përhershme. Por këtu në Angli, për shkak të vendosjes së kalifatit, nga shumë vite, gjallësa salana e Anglisë është bërë ndërkombëtare. Por deri në vitin e kaluar, pra deri vetëm në vitin e kaluar, nga A-ja deri te Z-ja, të gjitha organizimet bëheshin përkohësisht. Fillimisht kur gjallësat bëheshin në vendin e blerë të xhamatit që është quajtur Islamabad, këtu në Angli, atje kishim disa godina ku bëheshin disa përgatitje. Atje kemi edhe një makineri, pra një impiant të tërë që përgatit bukën. Por kur erdhëm në Hadikatul Mehdi, nga 2-3 vitet e fundit ndërtohe një kuzhinë e përkohshme këtu, sepse ishte vështirë të sillej ushqimi nga Islamabadi deri këtu. Por buka sille pak nga Islamabadi dhe pak e merrnin të blerë. Por si vjet janë bërë përpjekjet për të marrë leje nga komuna për të ndërtuar një kuzhinë këtu, pra në Hadikatul Mehdi, ku ne zhvillojmë gjallë salanën. Sepse një kuzhinë e përkohshme në tenda për mbi 30.000 veta krijonte shumë vështirësi, po ashtu kishte edhe probleme sigurie. Si vjet, komuna në bëri këtë favor dhe na dha lejen për të ndërtuar një kuzhinë të përhershme me kushtet shumë të mira dhe moderne. Dhe alhamdulillah Gjamati e ka realizuar këtë projekt. Por edhe pas realizimit të këtij projekti, prap ekzistonte problemi i bukës. Amir Sahibi, pra kryetari i Gjematit të Anglisë, dhe organizatorët e tjerë ishin të mendimit që si në vitet e kaluara pak bukë të sillnin nga Islamabadi dhe një pjesë të blinin nga pazari. I këshillova të vendosnin një makinë e re, pra një impiant të re bukëpjekës edhe këtu. Ata kishin pak rezerva për shkak të shpenzimeve. Por kur u thash që Gjamati qendror do t'u mundsej borxh, atëherë ata e morën me sedër dhe vendosën të blinin me shpenzimet e tyre një impiant të ri për të pjekur, që përgatit bukën. Pra, që përgatit bukën në sasi të madhe. Me bekimin e Allahut, ky impiant është sjellur nga Libani. Kemi një ahmedian të devotshëm në Pakistan që është bërë mjeshtër në montimin dhe instalimin e këtij impianti. Ai udhëtoi në Liban dhe bleu impiantin, e solli në Angli dhe e instaloi. Madje edhe tani po sakrifikon kohën e tij duke shërbyer për këtë punë. Këtë shërbim ai e ka bërë edhe në Rabwa, edhe në Kadian. Pra tani kuzhina në Hadikatul Mehdi është kompletuar. Pra për mysafirët tashmë kemi një sistem të përhershëm të vendosur që do gatuaj ushqime të ndryshme gjatë ditëve të gjallësas, por edhe jo vetëm ushqime, por edhe bukën. Kështu që i jemi mirënjohës komunës për të na mundsuar këtë leje, Zoti i shpërbleft. Megjithatë, gjallësa e Anglisë vazhdon të jetë e veçantë, sepse shumë gjëra akoma ndërtohen në mënyrë të përkohshme. Rrugët, çadrat, tendat për mbi 30.000 veta, gjitha këto ngrihen në mënyrë të përkohshme dhe në rast shiu vështirësohen edhe më shumë këto instalime dhe ndërtime,
Sidoqoftë, मैंने कहा do të vi koha inshallah taala që edhe këto vështirësi do të largohen dhe nuk është e largët që ky qytet i përkohshëm të shndrohet në një qytet të përhershëm për xhamatin Ahmedia. और बहुत बड़ा काम वकार अमल के जरिए से वॉलंटियर करते हैं, खुदाम करते हैं इंसार के. Siç u thash, pjesën më të madhe të organizimeve kolosale të kësaj të gjallësës kryhet me pjesa më e madhe e organizimeve kolosale të gjallësës kryhet me vekari amal, pra me aksione vullnetare që bojnë të rinjt, pra khudam dhe ensarët, pra ata që janë mbi 40 vjeç në xhamat, pra por ata që janë të shëndetshëm. Gjumën e fundit rastësisht vizitova Hadikatul Mehdiun, pra vendodhjen ku do të zhvillohet xhalsa. Vazhdonin aksione të rinj, të moshuar, madje edhe fëmijë kontribuonin shërbimet kohën e tyre dhe bënin punë të ndryshme. Ata filluan përpjekjet e tyre 2 apo 3 javë para xhalsës, në mënyrë që të organizojnë këtë xhalse në sa më të përkryer. Dua të them këtu që edhe gjithë instalimi i impjantit që përgatit bukën është bërë me punë vullnetare. Nuk e ka bërë ndonjë kompani e paguar këtë punë. Gjithë punën e kanë kryer vullnetarët, inxhinierët dhe teknicienet tanë. Allahu i shpërbleft me të mira. Këtu, sipas rregullave të vendit, edhe niveli i cilësisë duhet të jetë i lartë, jo si në Indi apo në Pakistan, që mund të instaloni si të doni. Shteti nuk vjen për t'ju kontrolluar. Atje kur bojnë organizime të përkohshme, në disa vende duken edhe telat, ndërsa këtu bëhet kontroll sigurie nga shteti në çdo hap. Vjen komisioni përkatës nga shteti, kontrollon çdo gjë, pastaj jep leje për ta përdorur. Kështu që impjanti që përgatit bukën me bekimin e Allahut është instaluar me të gjitha kushtet e nevojshme dhe kemi marrë miratimin e përdorimit të tij. Alhamdulillah. Sidoqoftë, e kam fjalën që në gjallësën e Anglisë ka më shumë punë për shkak të organizimeve që bëhen këtu në mënyrë të përkohshme. Me bekimin e Zotit, vullnetarët ahmedian shërbejnë me patos e zell të madh. Ky shpirt që duhet të japësh kohën për hir të xhamatit, tashmë është bërë i veçantë vetëm me anëtarët e xhamatit tonë. Ahmedianët sakrifikojnë në çdo punë. Kemi grupin e inxhinierëve që bën punën e tij. Kemi grupin e mjekëve që bën shërbimin e tij. Kështu kemi grupe të profesionistëve të ndryshëm që bëjnë shërbimet e tyre, që vullnetarisht japin kohën dhe shërbimet e tyre. Këto punë nuk bëhen vetëm gjatë gjallësës, por gjatë gjithë vitit. Por për shkak të gjallësës që zhvillohet nga kaq shumë vite, ku ka shumë punë vullnetare, shërbimi ndaj mysafirëve të gjallësës është bërë një shenjë dalluese e ahmedianëve. Fëmijët, të rinj, të moshuarit, burrat dhe gratë, të gjithë bëhen gati me shpirt e me zemër për të shërbyer mysafirëve gjatë ditëve të gjallësës. Dhe me përkushtim të madh i kryen të gjitha shërbimet që u jepen. Dhe duhet i kryen. Sepse mysafirët e gjallësës janë mysafirët e Mesiut të premtuar alayhis salam. Andaj, mikpritja në gjallësa është edhe virtyt, por edhe një obligim fetar. Këtu dua t'ju tregoj se cili ishte niveli i mikpritjes së Mesiut të premtuar alayhis salam. Duhet ta dimë edhe këtë, në mënyrë që ne, pra edhe ne, ta ngrejmë nivelin ton të mikpritjes sipas saj, sipas mikpritjes së Mesiut të premtuar alayhis salam. Njëherë, Mesiu premtuar alayhis salam ishte i smur dhe ishte në shtëpi. Por kur mori vesh se kishte ardhur një mysafir, me njëherë doli për jashta dhe tha se nuk kishte as pak fuqi për të ardhur jashtë, por edhe mysafirët kanë të drejtën e tyre. Edhe ata vinë duke u munduar, andaj për ta përmbushur këtë detyrë edhe unë erdha këtu. Pra, edhe ne duhet ta kemi këtë nivel mikpritjeje sot, që kishte Mesiu premtuar alayhis salam. Sepse mysafirët që vinë këtu
për të shërbyer të cilëve po na jepet mundësia, nuk janë mysafirë të thjesht, por ata vinë me qëllim besimi dhe fetare. Ata vinë për arsye që të dëgjojnë për 3 ditë fjalët e Allahut të lartësuar dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Ata vinë për të përmirësuar jetën e tyre fetare dhe shpirtërore. Ata vinë për të përhapur frymën e dashurisë dhe vëllazërisë. Shumë prej tyre janë edhe të tillë që vinë duke kaluar shumë vështirësi, duke hequr shumë vështirësi. Disa prej tyre kanë jetë të mirë në shtëpitë e tyre. Por kur vinë u nënshtrohen kushteve relativisht dobta por prapë vinë për të marrë pjesë në gjalsa. Disa prej tyre janë të varfër. Pra, ata që vinë, disa prej tyre janë të varfër, të cilët duke përballur shpenzime dhe vështirësi të mëdha vinë për të përfituar nga bekimet e gjalsës. Ata vinë për t'u përgjigjur thirrjes së Mesihut të premtuar alayhis salam. Ata vinë për ta takuar kalifin e kohës dhe vinë nga dëshira për të dëgjuar fjalët e tij. Padyshim që në këtë kohë kemi edhe kanalin televiziv MTA, i cili e afroi shumë botën ahmediane. Megjithatë, ambienti i gjalsës ka vlerën dhe efektin e tij të veçantë. Pra, ne nuk duhet të mendojmë që në këtë kohë mysafirët nuk kanë vështirësi për të ardhur këtu. Ndër mysafirët ka edhe pleq, të cilët vuajnë nga sëmundje të ndryshme, por prapë mundohen dhe vinë këtu. Disa prej tyre, siç e thash, i lënë pas lehtësitë të shtëpisë dhe vinë këtu dhe preferojnë të flenë nëpër çadra e të hanë ushqim të thjeshtë. Pra, kemi shumë detyrime ndaj mysafirëve të tillë. Me bekimin e Zotit, shumica prej mysafirëve që vinë këtu vinë vetëm për hir të gjalsës. Tani edhe shpenzimet e udhëtimit janë rritur, por ata vinë edhe nuk vrasin mendjen për këtë. Pra, ne e kemi për detyrë mikpritjen dhe nderimin e mysafirëve të gjalsës. Këta mysafirë janë shumë të nderuar, sepse synojnë vetëm pëlqimin e Allahut dhe dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Duke këshilluar për mikpritjen, Mesihu premtuar Islam thot: shikoni se kanë ardhur shumë mysafirë. Kini parasysh se disa prej tyre ju i njihni, ndërsa disa nuk i njihni. Andaj është e nevojshme që t'i shërbeni çdo kujt prej tyre, duke kujtuar se të gjithë janë të nderuar. Unë shpresoj nga ju që t'i mundsoni çdo rehati mysafirëve. Shërbejuni mirë të gjithëve. Kështu që pra mysafirët që vinë janë të Mesihut të premtuar alayhis salam dhe vinë për qëllime fetare që synojnë pëlqimin e Allahut të Madhërisëm dhe neve na duhet të përmbushim pritshmërinë që kishte Mesihu premtuar alayhis salam prej nesh. Pra të kemi ndjenja shërbyese ndaj çdo mysafirët, dhe gjithmonë të kemi në zemër se mysafiri ka të drejtën e tij. Kudo që do të caktohemi për të shërbyer, duhet ta kryejmë me përgjegjësi të lartë shërbimin tonë. Çdo vullnetar, çdo shërbyes duhet ta ketë parasysh këtë në mënyrë që të përmbush pritshmërinë e Mesihut premtuar alayhis salam. Ne të jemi të denjë për të pohuar: o Mesihu i Zotit, o i dashuruari i vërtet i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Çdo kush nga ne është i gatshëm të veprojë sipas këshillës sate. Udhëtimi mbi një shekullor nuk na bëri të harrojmë pritshmërinë tënde. Madje edhe sot fëmijët tanë
të rinj tan, pleqt, burrat dhe gratë, që të gjithë po përpiqen me të gjitha mundësitë e tyre për të përmbushur detyrimet e tyre dhe do të vazhdojnë të përmbushin inshallah taala. Ka nevojë që ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh këtë mirak dhe shqetësim të Mesihut të premtuar alayhis salam. Ai vion unë gjithmonë kam mirak, pra Mesihu i premtuar alayhis salam thot, unë gjithmonë kam mirak që të mos shqetësohet ndonjë mysafir. Madje vazhdimisht u them antarëve që të përpiqen për të mundsuar çdo rehati. Zemra e mikut është si qelç që thyhet qoftë me një gjë të vogël. Pra, këto ishin fjalët e Mesihut premtuar alayhis salam. Kjo është një këshill shumë e rëndësishme, të cilën nuk duhet ta marrim vetëm si fjalë, por duhet ta aplikojmë. Tani Gjalsa Salana zhvillohet në vende të ndryshme të botës dhe atje edhe atje vijnë mysafir. Por këtu vijnë nga çdo vend dhe nga çdo popull. Njerëzit e çdo populli kanë një nivel të ndryshëm durimi, kanë mënyrë të ndryshme të folurit dhe të shprehurit të ndjenjave. Kanë shpresa të ndryshme nga ne, kanë preferenca të ndryshme të tyre. Pra, ka nevojë që të punohet me çdo kënd me shumë urtësi. Për këtë arsye, nëse do ta kemi parasysh këtë këshill urtiplote të Mesihut premtuar alayhis salam, atëherë do të kemi sukses. Pra, të dim se zemra e mikut është si qelç që thyhet qoftë me një gjë të vogël. Nëse çdo shërbyes do të ketë parasysh këtë këshill, atëherë nuk do të dalin as probleme të vogla. Përveç se nëse dikush me dashje bën ndonjë të keqe. Vitin e kaluar ndodhi një ngjarje aty ku ishin të ftuara gratë për një drek apo darkë. Kishin ardhur gratë nga vende të ndryshme dhe një grua mbeti e pakënaqur. Aty a kishte fajin ndonjë vullnetare apo jo? Është tjetër gjë. Por ne duhet ta pranojmë që mund të evitonim këtë problem. Kur do të kemi këtë mendim, vetëm atëherë mund të bëjmë përmirësime. Në vend të paraqesim justifikime të ndryshme, ne duhet të përqendrohemi tek reforma. Si vjet, vullnetarët dhe vullnetaret duhet të kenë shumë kujdes ndaj mysafirëve të tabshirit. Pra, ndaj atyre që vinë nga jashtë. Ndonse të gjithë janë mysafir, por të huajt zakonisht kanë preferencat e tyre. Sidoqoftë, unë kam bërë disa ndryshime në këtë deg. Këto ndryshime janë për qëllime organizuese. Kam caktuar shumica nga Waqfe Now, pra ata antarë të xhamatit që janë dedikuar para lindjes së tyre, kur prindërit e tyre i dedikuan për hir të Zotit. Me bekimin e Allahut, tani edhe Waqfe Now janë bërë të rinj dhe kanë arritur moshën kur ata mund të fillojnë të marrin përgjegjësi të ndryshme në xhamat. Disa prej tyre kanë filluar mirëfilli të shërbejnë tërësisht xhamatit, ndërsa disa i shërbejnë përkohësisht në deg të ndryshme. Shpresoj që niveli i mikpritjes si vjet do të jetë më i lartë, inshallah taala. Por mbani mend, nuk vjen ndryshimi vetëm me ndryshimin e personave. Ndryshimi vjen përmes lutjeve, duke i kërkuar ndihmë Allahut të Madhërisëm. Ndryshimi vjen kur bekimi i Allahut do të jetë me ne dhe kur ta bëjmë punën tonë në mënyrën më të mirë, ashtu siç Zoti i lartësuar shpreson nga ne dhe pastaj atij i kërkojmë ndihmë. Lutuni gjithashtu që të mos ndodh as në një incident më i vogël e as në një keqkuptim. Një gjë tjetër lidhur me mikpritjen që dua të them
ये ख्याल është se रखें Ahmadianët e कि Anglisë, बाहर से sidomos ata të Londrës, të kenë parasysh që çdo kush që vjen nga ndonjë shtet बाहर से tjetër आने वाले मेहमानों është की mysafir i tyre. तादाद कमोबेश 3000 Ata që vinë nga jashtë përgjithsisht janë rreth से ज्यादा हो जाए 3000 veta. ये यहाँ के अहमदियों में से Po që se marrin vizë mund të vinë edhe më shumë. Pra Ahmadianët e Anglisë, edhe sikur të mos jenë të caktuar në ndonjë shërbim të gjallësas, ata veten duhet ta kujtojnë आने वाला हर मेहमान mikpritës. उनका मेहमान है। जब Pra, edhe ata janë mysafir, padyshim. क्योंकि यूके Ata में që रहने वाले vinë मेहमान भी जलसे पे आएंगे तो मेहमान होंगे जिनके nga qytete tjera të Anglisë, që nuk janë caktuar si vullnetar. मेहमान से राब्ते में हों Por, kur janë në kontakt me ata mysafir që kanë ardhur nga shtete të tjera, atëherë edhe pse janë ata mysafir, por duhet të bëhen mikpritës. Nëse në ndonjë rast keni për të bërë zgjedhje midis mysafirëve të Anglisë dhe atyre që vinë nga jashtë Anglisë, atëherë këtyre të fundit duhet t'u jepni përparësi. और बैरून Ahmadianët e Anglisë gjithsesi duhet të sakrifikojnë. आए हुए मेहमानों के लिए Pra, në disa raste mund të jeni ju, pra Ahmadianët e Anglisë, në disa raste mund të jeni edhe mysafir, por në disa raste mund të jeni edhe mikpritës. कुर्बानी देनी चाहिए उनके Mikpritja nuk do të jetë vetëm puna e vullnetarëve. Ka nevojë që ne të zgjerojmë këtë koncept. Atëherë do të kemi një shoqëri të shkëlqyeshme. बस ये हमेशा याद रखें कि आप बाज़ हालात में मेहमान होते हुए भी मेज़बान हैं। सिर्फ ये ड्यूटी वालों का ही काम नहीं है, बल्कि इस सोच Kur को lexojmë hadithe वसी करने e की profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, atëherë और इसको वसी më करते shumë हुए फिर na आपको pëlqen të bëhemi mikpritës se sa mysafir. Sepse kaq shumë vlerë u ka dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam atyre që bëjnë mikpritje. जब Profeti हम sallallahu alaihi बात wasallam देखते thotë हैं, që ai që beson në Allahun dhe në ditën e ahiretit, बजाय मेजबान ही बने रहे। ai मेहमान नवाजी patjetër भी bën mikpritje, patjetër nderon mysafirin, mikun. मोमिन होने की निशानी है। Në fjalë të tjera, एक हदीस में आता है ai हाँ, हज़रत mikpritjen e सल्लल्लाहु lidhi अलैहि वसल्लम me besimin në Allahun dhe me besimin në ditën e ahiretit. मेहमान की इज्जत और एहतराम Pra, kur kemi hadithe të tilla, kur kemi këshilla kaq të rëndësishme nga Mesiu premtuar alayhis salam, मेहमान की इज्जत Atëherë, एहतराम ना करने वाला edhe kemi edhe porosinë e Kuranit, atëherë sa e rëndësishme është që ne में कमजोर है। të dalim të shkëlqyer në këtë detyrë, जब हज़रत që ta forcojmë pra besimin ton. बार बार Pastaj në një hadith tjetër profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë तो अपने आका व मुता që हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह edhe सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात takimi me buzëqeshje कुरान करीम के हुक्म की वजह me dikë से इसलिए është një mirësi e madhe. अपने ईमानों में Gjatë ditëve të gjallësas, फिर एक हदीस में njerëzit do të kenë mundësi të bëjnë ने mirësi të ndryshme. अपने भाई से खंदा पेशानी से पेश आने Dhe njëra prej tyre do të jetë edhe kjo, që ata do të takojnë njëri tjetrin me buzëqeshje. दिन जो हैं इसमें Sidomos pra gjatë gjallësës, तफर्रुक kur do të jenë edhe mikpritës, edhe mysafir. इनके अलावा भी Për 3 ditë do të kenë raste të ndryshme, खंदा पेशानी से do të kenë do të këmbejnë fjalë të ndryshme इसके मुख्तलिफ dhe मौके nga një herë mikpritës duke shërbyer nga lodhja edhe mund të खास तौर mund të jenë të shqetësuar, पर por को मैं कहूंगा ata duhet të kenë parasysh porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që sido që të jetë, buzëqeshjen nuk duhet ta largojnë. थकावट की वजह से बाज दफा Edhe oficerët, pra edhe organizatorët e gjelsës और duhet të trajtojnë me buzëqeshje पेशानी से vullnetarët e tyre. कारकुनों के लिए बाज Nuk duhet të ndodhë që nga lodhja apo nga ndonjë gjë tjetër ata të largojnë buzëqeshjen e tyre. कहीं जहाँ दफ्तर बनाए गए तो फ्रिज रख दिए गए तो मखसूस सिर्फ अफसरान के लिए कर दिए गए और आम मुआवन अगर वहाँ से पानी भी पी लेता था तो उसे नाराजगी हो जाती थी। ये चीजें नहीं होनी चाहिए। Nuk duhet të ndodhë që
për oficerët, pra për organizatorët kryesor të ketë një vend të posaçëm për të ngrënë dhe për vullnetarët një vend tjetër. Për ata që janë organizatorët kryesor të kenë mundësi të tjera ushqimi edhe vullnetarët të kenë mundësi të tjera. Nuk duhet të ndodhë as kjo. Pra nuk duhet të kemi mos barazim. Ne gjithmonë duhet të kemi parasysh që ne këtu kemi ardhur për të shfaqur virtytet e larta. Dhe edhe mysafirët duhet i takojmë me virtyte. Nëse ne së pari do të tregojmë virtyte ndërmjet njëri tjetrit, midis njëri tjetrit, atëherë ne do të sillemi mirë edhe me mysafirët. Atëherë shoqëria jonë do të jetë më e bukur, më e shkëlqyeshme. Pra në këtë mënyrë ju vetëm do të shtoni mirësitë tuaja, duke treguar buzëqeshjen tuaj, ju do të vazhdoni të fitoni pëlqimin e Allahut. Pastaj një tjetër që duhet të kenë parasysh vullnetarët është që mikpritja nuk është në një favor, por siç e keni dëgjuar në fjalët e Mesihut premtues selam, por siç e ka thënë edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, që ajo është e drejta e mikut. Allahu i lartësuar madje vetë thot në Kur'anin famlar që wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira, që do të thot jepni të afërmëve, të varfërit dhe po ashtu edhe udhëtarit të drejtën e tyre dhe mos bëni shpenzime të tepruara. Këtu, pra në këtë ajet janë përmendur 3 lloj njerëzish. Por për shkak të temës që kemi sot, do të flas vetëm për udhëtarin. Pra edhe udhëtari ka të drejtën e tij. Por edhe në udhëtar ka nivele të ndryshme. Udhëtari më i mirë është ai që udhëton për hir të Zotit. Në një hadith profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot që mbledhja më e mirë është ajo ku përmendet emri i Allahut dhe i të dërguarit të tij. Sepse engjëjt rrethojnë atë mbledhje dhe dërgojnë paqe atyre, pra pjesëmarrësve, dhe luten për ta. Edhe xhelsat tona janë mbledhje të tilla me bekimin e Allahut. Dhe ata që marrin pjesë në këto xhelse kanë një status shumë të madh, sepse engjëjt janë duke u lutur për ta. Atëherë sa shumë fatlum janë ata që do të mirëpresin mysafirët e tillë, edhe që përmbushin detyrën e tyre, u japin të drejtën e tyre pra mysafirëve. Pra të drejtën që Zoti e ka siguruar atyre mikpritësve të gjallësës, po u jepet mundësia që ata ta përmbushin këtë detyrë. Dhe në këtë mënyrë ata janë duke fituar pëlqimin e Allahut. E kush mund të jetë më i mirë se sa ai që fiton pëlqimin e Allahut? Pra nëse mendoni, do të çuditeni se sa i bukur është ky sistemi i gjallësës. Mirësit do të hapin, do dalin mirësi pas mirësie. Ka nevojë që vullnetarët të shërbejnë me një ndjenjë shërbyese. Nuk duhet të ndodhë që vullnetarët të shërbejnë vetëm sepse xhamati u kërkon kështu. Nuk duhet të ndodhë që Sadr Khudam al-Ahmadiyya, domethënë kryetari i të rinjve, u thotë që bëni aksione dhe ata vetëm duke i përgjigjur thirrjes se ti po bëjnë aksione. Po ashtu edhe gratë nuk duhet të bëjnë kështu, por ata duhet të shërbejnë vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut. Si ka qenë mikpritja e sahabëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në çmë mënyrë ata përpiqeshin të fitonin pra pëlqimin e Allahut. Një shembull
të kësaj do t'ju tregoj. पानी के सिवा आज घर में कुछ नहीं। इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Sa herë të ta dëgjojmë apo ta lexojmë këtë rrëfim, इस मेहमान के खाने का gjejmë një kënaqësi të re, një mësim të ri. ने अर्ज किया कि हुजूर मैं इंसान Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu thot, और अपनी बीवी से कहा një mysafir erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. बीवी ने जवाब Profeti u kërkoi njerëzve të shtëpisë që të dërgonte ushqim ने कहा për mysafirin. तो खाना तैयार करो Pra u kërkoi njerëzve të shtëpisë që të dërgonin ushqim për mysafirin. तो इनको Sot përveç ujit s'ka asgjë për të ngrënë në shtëpi, erdhi përgjigja nga shtëpia. चिराग जलाया Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u tha sahabëve, करने के बहाने kush do të marrë përsipër mikpritjen e këtij mysafiri? और फिर Një ensar, pra një musliman i Medinës, ju përgjigj, unë, o i dërguari i Allahut. Ai shkoi në shtëpi dhe i kërkoi bashkëshortes që të përgatiste diçka për mikpritjen e mysafirit të profetit. Ajo tha, sot në shtëpi kemi bukë vetëm për fëmijët. अल्लाह ताला भी मुस्कुरा दिया Ensariu tha, या फरमाया atëherë bëj një punë. Përgatit bukën dhe ndidhi llambën. Kur të afrohet koha e bukës, qetësoi fëmijët dhe vëri në gjumë. वयुसिरुना अला अनफुसिहिम Kështu që kur erdhi vakti, ajo i vuri në gjumë fëmijët të uritur, फउलाइक हम ndizi llambën ये पाक बातन और इसार पेशा मुखलिस मोमिन अपनी जात पर दूसरों को dhe gjatë ngrënjes u qua gjoja për ta rregulluar llambën, por e fiku. आए गए वही Pastaj që të dy u ulën para mysafirit për të treguar që edhe ata po hanin bukë. Në këtë mënyrë, atë natë ata fjetën pa bukë, kurse mikun e ushqyen. आज अल्लाह Të ताला nesërmën kur Ensariu erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai buzëqeshi dhe tha, जमाती मेहमानों edhe Zoti ka buzëqeshur me marifetin tënd që ke bërë gjatë natës. Ose në një transmetim tjetër i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha, Zoti t'i pëlqeu veprimi ju të dyve. Me këtë rast zbriti ajeti i Kuranit, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Këta besimtarë të sinqertë dhe bujar u japin përparësitë të tjerëve e jo vetes, edhe pse vetë janë nevojtar. Ai që ruhet nga lakmia e vetvetes patjetër do të jetë fitues. मेहमान Shikoni pra çfarë sakrifice të madhe ishte kjo. Fëmijët kështu të uritur i vunë në gjumë dhe ushqimin e tyre ja dhan mikut. आप सल्लल्लाहु Sot me bekimin e Allahut askush nuk do të ketë, askush nuk ka një gjendje të tillë varfërie. बड़ी अहमियत दी है Sidomos për mysafirët e xhamatit, me bekimin e Allahut nuk ekziston fare një gjendje e tillë. Mysafiri të cilin familja e këtij sahabi e priti, gjithashtu ishte mysafir i xhamatit. Ishte mysafir që kishte ardhur për qëllime fetare. और खिदमत Ai ishte mysafir që kishte ardhur tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Padyshim, ai mysafir kishte një status të lartë, por edhe mikpritësi dha një shembull të shkëlqyer. इन बच्चों को भी खुदा ताला Mysafirët e dërguarit të Allahut kishin një vlerë të madhe, por edhe mysafirët e të dashuruarit të tij të vërtet gjithashtu kanë një vlerë, sepse edhe atyre Zoti u ka dhënë një status të lartë. और फलाह Kështu që कौन लोग हैं çdo vullnetar duhet ta ketë parasysh këtë. Shikoni, në dukje, në këtë shembull duket një mizori, që mizor i mbajtën fëmijët pa bukë, por në këtë shembull të lartë të sakrificës në të vërtet kishte marrë pjesë çdo antar i asaj familje. इस वजह से Dikush me dëshirë dhe dikush pa dëshirë. और हर Zoti pa dyshim duhet të ketë shpërblyer shumë edhe fëmijët e tyre, siç është e qartë edhe nga kuptimi i këtij ajeti. रहने वाले Njerëzit e tillë në këtë ajet Allahu i ka quajtur fitues. Kush janë fitues? में आने वाले Ata që lullzojnë, që gëzojnë suksese, që arrin dëshirat e tyre të larta, që arrin të bëjnë mirësi të larta, që përgjithmonë mbajnë gjallë suksesin e tyre. Pra, shikoni se ku ishin ata dhe për shkak të mikpritjes së tyre, ku i ka quajtur Zoti i lartësuar. उसे और क्या चाहिए Ai që gjen बस हमेशा याद gjitha këto bashkë me pëlqimin e Allahut, çfarë gjë tjetër i duhet më? मेहमाननवाजी करने वालों को मिलता है Prandaj वो मुकाम है जो हमें अपने मेहमानों की खिदमत करके हासिल करने की जरूरत है ये वो मयार है जो हमें इंशाअल्लाह ताला pra अल्लाह ताला का vetëm një vakt buke i ka quar këta njerëz me bekimin e Allahu i lartësuar në një status shumë të lartë. Prandaj gjithmonë mbani mend, mikpritja ju sjell një status të lartë. कि मेहमान Ne duhet ta gëzojmë këtë status duke u shërbyer mysafirëve tanë. हमारे लिए Ky është ai status i cili do të na mundsojë pëlqimin e Allahut
edhe do të bëhet shkak i përmirësimit të botës dhe i ahiretit ton, inshallah taala. Andaj ne duhet të mbajmë mend që duke na dhënë mundësi për të shërbyer mysafirëve të Mesihut premtuar alayhis salam, Zoti i lartësuar po na hap rrugën për të bërë fitues, për të bërë ndër fituesit. Allahu i bëft të gjithë organizatorët, vullnetarët, shërbyesit ta gëzojnë këtë bekim dhe Allahu i lehtësoft të gjitha organizimet e gjalsas. तो वाकया यूं हुआ कि ज़हूर साहब pas gjumas do të udhëheq një gjenaze me mungesë अपने किसी दोस्त के साथ e cila është e 11:15 बजे të nderuarit Zahur Ahmed Kiani saheb, një vëlla गाड़ी yni që u martirizua वो लेकर आया më 20 gusht në Orangi Town të Karachiut, pra në Pakistan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit dhe tek ai do kthehemi. Ngjarja ka ndodhur atëherë kur ai और ये तीनों गाड़ी देखने चले गए do të shkonte, do të dilte nga shtëpia e tij me shok pra me 20 gusht në orën 11:01 कार चेक करके për të parë veturën e tij. तो हमलावर आए Në fakt ai kishte dhënë veturën tek një servis edhe ai ज़हूर साहब पर ja kishte sjell शुरू कर दी pasi e kishte rregulluar, edhe ky po dilte nga shtëpia e tij për ta parë. Ndërkohë doli edhe një komshiu i tij nga shtëpia, हमलावर के दूसरे edhe pra i nderuar Nurul Haq sahibi, पर भी फायरिंग शुरू कर दी और फरार i cili nuk ishte ahmedian. Pra këta të tre shkuan dhe e pan makinën dhe teksa po ktheheshin, ndërkohë erdhën dy të panjohur në një motor dhe njëri prej tyre e qelloi Zahur Ahmed sahibin me breshëri. उस पर भी Komshiu i tij Nurul Haq sahibi menjëherë u përpoq ta kapte sulmuesin, बच्ची बच गई ndërkohë personi i dytë, ज़हूर साहब pra i panjohur, e qelloi me armëzjarri edhe atë. हो गए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना Më pas të dy u aratisën, domethënë ata të panjohur sulmuesit. Gjatë kohës kur Zahur sahibi po sulmohe, vajza e saj po pinte çaj duke qëndruar në dritare. Çfarë të bënte ajo? Hodhi filxhanin e çajit mbi sulmuesin. Ata e drejtuan automatikun edhe drejt saj, por shqyr Zotit që nuk e plagosën dot. Zahur sahibi humbi jetën menjëherë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Zotit tek ai do të kthehemi. Ai ishte 47 vjeç, edhe fqinji pra Nurul Haq sahibi që nuk ishte ahmedian मुतालिया करने के बाद dha jetën u martirizua. Allahu e mëshiroft dhe e falte edhe atë. वालिद और दीगर तीन चचा भी हम शामिल हो Ahmediati në fisin e Zahur sahibit kishte ardhur përmes xhaxhallarëve të tij, Yusuf Kiani sahibit dhe Muhammed Said Kiani sahibit. Ata dy kishin bërë bejtin në vitin 1936, फिर që të dy ishin njerëz të ditur dhe kishin studiuar xhamatin për një kohë të gjatë dhe pastaj kishin pranuar. Pas tyre erdhën në xhamat babai i të ndjerit dhe edhe tre xhaxhallar të tjerë. से अंजाम दे रहे थे Me origjinë, fisi i tyre është nga Kashmiri. ताउन करने वाले थे इंतहाई Zahur sahibi lindi, माली कुर्बानी में सफर pra dëshmori lindi më 1966 खास वस्फ था dhe pastaj në vitin 1976 ai u vendos në Karachi. हर जमात Atje kreu shkollën e lartë, और किसी भी किस्म pastaj का मौका न देते caktua në punës në Federal Board of Revenue. Në fund të jetës së tij ai shërbente si në punës në drejtorinë e doganave në departamentin e antikontrabandës. शख्स को Ishte shumë mirëkuptues, shumë i afrushëm. Në sakrificat financiare ka qenë ndër të parët. Po ashtu edhe mikpritja ishte njëri ndër virtytet e tij. ने शिरकत की Çdo kush që vinte në shtëpi nuk e kthente pa i shërbyer me bukë. Respektonte shumë përgjegjësit e xhamatit. शादी के बाद उनके जस्ट Ai kishte bërë edhe vasiat, pra kishte dedikuar 1/10 e të ardhurave të tij मरहूम इंतहाई पुरशख्स për çdo muaj xhamatit. वाले से कई मौके पर जब हमें गुस्सा Në gjenazën e tij kishin marrë pjesë shumë njerëz, edhe nga zyra e tij edhe nga vende të tjera. अफसरान ने बताया Një koleg duke qarë me të madhe tregonte se çfarë virtytesh të larta kishte Zahur sahibi. हर एक को अपना Gjatë punës kolegit e tij kur zemëroheshin dikujt, ai gjithmonë i këshillonte të duronin. Oficeri i tij i punës tha se Zahur sahibi ishte një trim dhe në shumë pak kohë ai arriti ta
tu amerte zemrën. Sot ai tha se sot ne jemi ndar nga një shok shumë i mirë. Vjeri i tij, pra Beshir sahibi, thot se Zahur sahibi ndihmonte çdo kënd që ishte nevojtar në fisin e tij. Allahu e kishte begatuar, por këtë begati ai e ndante jo vetëm me gjithë njerëzit e fisit, por edhe me njerëz të tjerë nevojtar. Bashkëshortja e tij thot se Zoti i kishte dhënë zemër kaq të mirë, saqë ai kurrë nuk i qortonte fëmijët. Ajo tregon që pak qaste para se të binte dëshmor bashkëshorti, pra Zahur sahibi, ai kishte thënë rregullo më këpucët, do të kthehem së shpejti. Pastaj duke më buzëqeshur zbriti poshtë. Pas sulmit, kur edhe unë me fëmijët shkova tek ai, prap na pa me buzëqeshje, sikur na thoshte lam të mirë dhe ja dorëzoi jetën krijuesit të vërtet. Ai kur nuk qortonte fëmijët, por kur transmetohej fjalimi i gjumas së kalifit, gjithmonë u thoshte fëmijët që ta dëgjonin përmes MTS, pra. Nëse fëmijët ndonjëherë nuk e dëgjonin fjalimin, atëherë tregonte pak kënaqësinë e tij. Ai më shumë i donte vajzat e tij. Ai la pas bashkëshorten, zonjën Tahira Kianin, dhe 3 djem dhe 4 vajza. Djemtë e tij janë Omeri 20 vjeç, Kamrani 14 vjeç, Sarfarazi 3 vjeç, ndërsa vajzat janë Nuru Saba 16 vjeçe, Nurulain 14 vjeçe, Atiyetul Mujib 7 vjeçe dhe Faika Zehur 5 vjeçe. Allahu ja ngrit nivelet dëshmorit në xhenet dhe i mbrojt fëmijët dhe bashkëshorten e tij, u dhën durim që ta përballojnë këtë tronditje. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل